për arsim, në 2 humbjen e kapitalit njerëzor dhe në 3 humbjen e perspektivës ekonomike në të ardhmen. Është përgjësi e qeverisë që të hartoj strategji dhe programe për kompenzimin e mësimit të humbur dhe zvoglimin e pasojave që ka shkaktuar pandemia COVID-19. Po ajo çfarë ne mund të rekomandojmë sot është që duke marrë parasysh që në fakt numrat kanë ra në minimum dhe në gjitha sferat e jetës jeta është kthy normalitetit, Ministria që nga dita e hënë marrë vendim dhe mësimi të zhvillohet në objekte shkollore dhe me orar të plot. Të gjitha raportet ndërkombëtare tregojnë se rezultatet e mësimdhënies janë në korrelacion, janë domethënë në varshmëri të plot me kohën që nxënësit e kalojnë me mësimdhënësit e tyre. Arsimi jo cilësor, jo adekuat, rezulton me dështim, humbje të shpresës, zhgënjim të rinisë dhe të vendit. E vrave rinin, e vrave venin. Rënja permanente në cilësi, në rangjimin ndërkombëtare të vlerësimit të sistemit tonë arsimor, solli vendin dhe rinin në gjendje të pashpresë. E vrave shpresën, e vrave ardhmërinë. E kryeministri i Kosovës Albin Kurti priti në takim në një delegacion nga Austria, të cilit i prinin deputetët nga Partia Popullore Austrisë. Deputetët austriaku interesuan për situatën me pandeminë dhe ndikimin e saj në ekonomi, ku u shprehën gatishmërinë për vazhdimin e mbështetjes për Kosovën. Kurti u shpreh falëndërues për ndihmën që Austria i ka dhënë ndër vite popullit të Kosovës dhe për rëndësinë që ka për vendin intensifikimi i bashkëpunimit, sidomos në fushën e arsimit, thuhet në njoftimin e qeverisë. E ministri i mbrojtjes Armend Mehaj priti sot në takim ambasadorën e Maqedonisë së Veriut në Kosovë, Shpresa Jusufi. Ambasadorja Jusufi theksoi rëndësinë e thellimit të mëtejm të bashkëpunimit në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, ndërsa ministri Mehaj vlerësoi nivelin e bashkëpunimit të deritashëm, duke shprehur interesimin për intensifikimin e bashkëpunimit dhe koordinimit si dy vende fqinje për çështjet me interes të përbashkët në fushën e mbrojtjes. Do të lidhemi tani drejt për drejt me konferencën e Partisë Demokratike të Kosovës. Juftoj ta ndjekim. Mbi 100.000 student dhe mbi 30.000 mësimdhënës të Republikës së Kosovës. Nëse faza e parë e pandemisë kishte shumë të panjohura për qeverinë Kurti, ne si opozitë treguam mirëkuptimin e nevojshëm dhe mbështetëm edhe pak ato masa në menaxhimin e situatës, sepse ishim të vëmendshëm kashi situatës në cilën ndodhej vendi. Megjithatë, sot pandemia, si që dini, nuk është diçka e panjohur, e as pasojat e saj tashmë nuk janë panjohura për qytetarët e Republikës Kosovës. Se cila familje kosovare është ballafaquar me sfidat e mësimit në distancë si pasojë e COVID-19. Andaj sot ne kërkuam seancë plenare që kjo qeveri t'ju japë përgjigje më shumë se 30.000 nxënësve dhe familjeve të cilët nuk arritin që të sigurojnë qasje në mësimin online. Nxënësit si dhe familjet e tyre nuk ishin mundësi të siguronin pajisje digitale dhe mësimin online, po ashtu një numër i madh i tyre nuk ishin fare qasje në internet, që është edhe më shqetësuese. Shkolla dhe komunat në Kosovë u braktisën nga kjo qeveri dhe vendimet e qeverisë Kurti e sollën, siç e dini, sistemin arsimor drejt dështimit të plot, sepse nga njëra anë kjo qeveri e refuzoi vaksinën e mësimdhënësve cilën e ofroi kryeministri shqiptar Edi Rama, por nga ana tjetër deri me tani nuk ka asnjë vaksinë për mësimdhënësit në shkollat tona. Ndëruar përfaqësuesi mediave, më e keqja është se kjo qeveri ende nuk ka asnjë plan për vaksinimin e mësimdhënësve gjatë muajve të verës, çka rrezikojmë të kemi edhe një vit të ri mësimi të dështuar totalisht. Si që dini, pas debati disa orësh në kuvent, ne sot si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës propozuam që kjo qeveri të japë fund një herë mirë në përkëmbjes nxënësve dhe mësimdhënësve dhe në këtë mënyrë të mbështes konkretisht, financiarisht, mësimdhënësit në shumë prej 100 euro në muaj për muajin prill, për muajin marë dhe për muajin qershor. Ndërsa kërkuam që nxënësit në nevojë të siguruan pajisje elektronike për të ndjekur mësimin online, sepse janë kategori e cila ka më shumë nevojë që të përkrahet nga institucionet e Republikës Kosovës. Por fatkeqësisht, këto propozimet e Partisë Demokratike të Kosovës, cilat
ishin të harmonizuara e të dakorduara me lidhjen demokratike të Kosovës dhe me aleancën për armërinë e Kosovës nuk u mbështeten nga partia në pushtet lëvizjeve të vendosje dhe kjo të nderuar qytetar, të nderuar përfaqësues mediave, kjo është për keqardhje. Prandaj dua vetëm që të siguroj që sot në emër të Partisë Demokratike të Kosovës që Partia Demokratike e Kosovës nuk do të ndalet së kërkuari angazhimin për të mbështetur nxënësit dhe mësimdhënësit kosovar edhe në aspektin e përmirësimit të cilësisë së arsimit e cila është sfidë, por edhe në përmirësimin e kushteve të tyre, të cilat kanë qenë teje të rënda gjatë këtyre muajve të pandemisë. Prandaj ne do të jemi aty që t'ju japim mbështetje dhe këtë mbështetje do ta vazhdojmë pavarësisht faktit që rezoluta e sotme nuk mori mbështetjen e partisë në pushtet. Faleminderit. Të nderuar shikues, kemi ndjekur në një konferencë për media deputetën e Partisë Demokratike të Kosovës, Blerta Deliu, pasi që rezoluta e propozuar nga PDK-ja lidhur me arsimin e që një prej pikave ishte që nga e hënja të niste me orar të rregullt mësimin në të gjitha shkollat, nuk ka kaluar në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës. E ne të nderuar shikues, vazhdojmë edicionin me informacione nga shëndetësia. Në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është raportuar asnjë viktimë nga COVID-19, ndërsa pas testimeve të kryera, IKSHP ka njoftuar se janë shënuar 12 raste të reja me COVID-19, derisa 182 qytetarë janë shëruar. Numri rasteve aktive në vend ka rënë në 1652. Në qendrën e vaksinimit 1 tetori ka vazhduar edhe sot vaksinimi me dozën e dytë të vaksinës anti-Covid. Mbi 2000 persona e kanë marrë dozën e dytë në gjithë vendin, ka bërë të ditur menaxheri i qendrës së vaksinimit në Prishtinë, Niman Barthi. Prapë edhe sot është duke vazhduar procesi vaksinimit të qytetarëve dhe personelit shëndetësor, ku paralelisht jemi duke shkuar me vaksinim me dozën e parë për qytetarët dhe me dozën e dytë për personelin shëndetësor. Aktualisht deri në këto çaste që ne flasim, kemi në sallën 1 tetori mbi 450 të vaksinuar, ndërsa nëse referohemi nivelit vendit kemi rreth 1600 të vaksinuar. Nga totali i përgjithshëm nga dita e parë e vaksinimit deri në këto çaste që ne flasim, atëherë kemi rreth 74500 të vaksinuar dhe siç po e shihni, të gjithë qoftë qytetarët, qoftë personeli shëndetësor janë duke respektuar pjesën e terminit nga telefonatat e pranuara nga qendra e thirrjeve. Dhe fatbarsisht çdo gjë deri më tani ka qenë shumë mirë dhe shpresojmë që edhe pjesa e ditës që është do vazhdojë kështu siç jemi në këtë itinerar. Do të vazhdojmë tani me një informacion tjetër. 953 tatim pagues deri më tani kanë aplikuar pranë administratës tatimore të Kosovës për të përfituar nga falja e ndëshkimeve. ATK u ka bërë thirrje të gjithë tatim paguesve të cilët kanë obligime të pakryera ta shfrytëzojnë këtë mundësi pasi që pas datës 30 qershor ATK është e obliguar të veprojë sipas të gjitha dispozitave që janë të parapara në legjislacionin tatimor. E të ndëruar shikues, me këtë informacion, ne po e përfundojmë imazhin e ditës për sot. Do të shihemi sërish nesër, miru pafshim.